Për fat keq jemi në dekadën, në përfundim të dekadës së tretë të emigracionit dhe ende Shqipëria përballet me fuste të larta dalse, pra kemi një rigjenerim të fenomenit të emigracionit. Ju përmendët që edhe pandemia nuk i ndaloi shqiptarët të emigronin. Vetëm në korrik të këtij viti ishin rreth 785 kërkesa, një shifër mund të them që është një shifër alarmante. Shqiptarët në renditje në nivel botror zënë vendin e dytë pas sirianëve për kërkesat për azil, kjo në raport me numrin e popullsisë. Përveç se largimit masiv, kemi largimin edhe të rinjve. Shkaqet janë një kombinim të faktorëve, doja të thosha, në fakt janë faktorët që ne i themi faktorët shtytës, pra ato çfarë janë kryesisht nga vendi i origjinës, por edhe faktorët tërheqës, pra nga vendi të cilët emigrantët. Ato që ofron tregu i punës global, rajonal? Sigurisht, në faktorët, për shumë në faktorët shtytës, që janë kryesisht faktorët të lidhur qofshin me pakënaqësitë që vijnë për shkak të sistemit ekonomik, për shkak të padrejtësive sociale, për shkak të papunësisë, nivelit të varfërisë, këto janë ndër faktorët klasik që kanë vijuar edhe ndër dekada, ndërkohë që faktorët të rinj, të cilët vjet re një shtresë e re, një shtresë e mesme e popullsisë, e cila ka tendencën për t'u larguar, mund të përmendim këtu që janë, le të themi, standard, kërkojnë një standard më të mirë jetese, sigurisht që ka të rinj të cilët duan të largohen për shkak të një arsimimi më të mirë në vendet e destinacionit që janë kryesisht Franca, që zë, le të themi, ndër vendet kryesore për sa i përket Gjermania, por Gjermania, Anglia, por gjithsesi shkaqet varen edhe nga profili personave që largohen. Nëse flasim për azil kërkuesit, shkaqet kryesisht janë të natyrës ekonomike, pra është papunësia, nënpunësi, nënpunësimi personave apo le të themi varfëria ekstreme. Le të themi që edhe fasha, grupmosha e personave që janë të papunë, edhe që janë në një situatë marginalizuar dhe nuk janë të kualifikuar është shumë e lartë, është rreth 30%, dhe kryesisht persona që kërkojnë azil janë persona të cilët le të themi janë të përjashtuar, ndihen të përjashtuar, janë persona të cilët kërkojnë një punësim më të mirë, ndërkohë që janë dhe persona të cilët janë pjesë e një shtresë të mesme të shoqërisë, që kanë një kapital human. Dhe këto janë persona që çuditërisht nuk kanë qenë, le të themi, faktorët që i shtyn këta persona nuk kanë qenë në vitet më herët dhe janë pikërisht perspektiva që ato shohin jashtë, pra nuk e shikojnë më të ardhmen në vendin e tyre. Këto persona që bëjnë pjesë e shtresa mesme të shoqërisë kanë edhe një rrog, le të themi, deri diku mesatare të lartë që ndoshta shpenzimet edhe në fakt është e kundërta, për të paktën nga një studim që u bën nga Qendra për Studime Ekonomike dhe Sociale, rezultoi që rreth 50% e personave me një rrog mesatare 1000 deri në 1500 euro dëshironin të largoheshin nga Shqipëria. Pra kjo është një situatë shumë alarmante, është, më them, situatë e frikshme, sepse nëse marrim vetëm dekadën e fundit, pra janë rreth 424.000 persona që janë larguar vendit. Dhe kjo është rreth 13% e popullsisë. Që dashmë jetojnë